Përshëndetje të gjithëve. Jemi shumë të gëzuar dhe nga zëllyer që kemi këtë mundësi për të lavdëruar emrin e Zotit. Dhe falënderimi dhe nderimi përket vetëm Zotit tonë, i cili ai është duke u kujdesur në këto kohë të vështira. Edhe shpesh psalmisti na fton që ne të adhurojmë dhe të lavdërojmë emrin e Zotit edhe nëse situatat tona në jetën tonë nuk janë ashtu siç ne duam, por ne psalmisti fton dhe thotë që eja të këndojmë, të ngrejmë emrin e Zotit lart. Prandaj këtë gjë duam që ne të gjithë së bashku të këndojmë, të adhurojmë për emrin e Zotit. Edhe ju ftoj që bashk të adhurojmë emrin e Zotit.
Zot Jezus, falenderoj që ti na ke shpëtuar, Zot, edhe falenderoj që ne e dim, Zot, që nëpërmjet teje ne çlirohemi nga mëkati, nga natyra njerëzore, Zot, edhe lutemi që sot ndërsa dëgjojmë nga fjala jote, të mësojmë, Zot, edhe të kujtojmë, Zot, atë që ti ke bërë për ne, edhe atë që do bësh, që një ditë do sjellësh drejtësi në këtë tokë, Zot. Falenderoj shumë që kemi mundësinë që të adhurojmë ty së bashku edhe në shpirtin tonë, Zot. Edhe lutem në emrin tënd. Përshëndetje, jemi duke studiuar nga letra e dytë e Timoteut dhe sot jemi në kapitullin e 3, do të lexojmë vargjet 1 deri në 9. Dhe dije këtë, në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira, sepse njerëzit do të jenë egoist, lakmues parash, buravec, krenar, blasfemues, të pabindur ndaj prindërve, mosmirnjos, të paudhë, të padhemshëm, të papajtueshëm, shpifës, të papërmbajtur, mizor, që se duan të mirën, tradhtar, kokshkret, fodull, dëfrimdashës, më fort se perëndidashës, të perëndishëm në dukje, por mohues të fuqisë së saj. Edhe na këta largohu, sepse prej këtyre janë ata që futen në shtëpi dhe i bëjnë për vete femrat e ngarkuara me mëkate, të sunduara në pasione të ndryshme, të cilat mësojnë gjithnjë dhe kur nuk mund të arrijnë në njohjen e plotë të së vërtetës. Dhe sikurse Janesi dhe Jambresi i kundërshtuan Mojsiut, po kështu edhe këta i kundërvijen të vërtetës, janë njerëz mendjeprishur, të neveritshëm në çështjen e besimit. Por këta nuk do të shkojnë shumë përpara, sepse marrëzia e tyre do të dalë në shesh për të gjithë, ashtu sikurse u ngjau edhe atyre. Kjo pjesë me pak fjalë tregon që në ditët e fundit do të vinë kohra të vështira. Njerëzit do të jenë të këqinj, por ata nuk do të shkojnë larg, sepse marrëzia e tyre do të zbulohet dhe drejtësia e Perëndisë nuk do të vonojë. Do ta ndaj tekstin ton në 3 pika kryesore. Dhe pika e parë janë nga vargjet 1 deri në 5, ku na tregohen për karakteret e njerëzve të cilët janë pa Perëndin. Pjesa e dytë nga vargu 6 deri në 8 janë 2 shembuj që Pali na jep në lidhje me këta mësues të rem, me këta mashtrues, me këta gënjeshtar. Dhe në fund në vargun 9 do të shohim për drejtësinë e Zotit, e cila nuk do të mungojë. Le të shohim pikën e parë. Ne lexojmë këtu në vargun 1 dhe dije këtë, në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira. Gjëja e parë që na përcillet këtu është një lloj mesazhi profetik në lidhje me atë se si do të jenë këto ditë të fundit. Edhe kjo është arsye se Pali i thot Timoteut, ki kujdes sepse ditët e fundit do të jenë të vështira. Dhe pyetja lind pse? Dhe në vargun 2 thuhet sepse njerëzit. Pra, ajo që i bën ditët e fundit këqija është sjellja e njerëzve. Dhe kjo është një pamje mjaft e zymt që po na jep apostoll Paul. Edhe pyetja vjen natyrshëm se kur saktësisht janë këto ditët e fundit.
Bibla na tregon se gjendja do të përkeqësohet veçanërisht para ardhjes së dytë të Krishtit. Edhe disa mund mendojnë se këtu është shkruar pikërisht për këtë, por nuk mund ta themi për këtë varg, pasi terminologjia në ditët e fundit në Bibël është përdorur për periudhën e cila vjen që në ardhja e parë e Jezusit deri në ardhjen e dytë. Pra ashtu si në ditën e Pentakostit që thuhet në Vepra 2:17, dhe në ditën e fundit do të ndodhë, thot Perëndia, që unë do të përhap nga fryma ime mbi çdo mish. Imagjinoni, kjo ka ndodhur 2000 vjet më përpara, edhe këtu thuhet në ditët e fundit. Pra ne me të vërtet tani jetojmë në kohët e fundit. Dhe kjo e bën me njëherë të qartë tekstin ton, sepse në vargun 5 Pali bën një ftesë në të tashmen edhe i thot Timoteut, ti duhet të largohesh nga këta njerëz. Këta nuk janë njerëz do të vinë diku në të ardhmen. Këta janë njerëz që Timoteu i takonte për ditë. Edhe në fakt, këta janë njerëz që ne i takojmë për ditë. Kur i lexon këta karaktere, e kupton që bota jonë është e mbushur me këta lloj njerëzish. Prandaj duhet që dhe ne të kuptojmë sa më mirë këtë pjesë. Por si janë këta njerëz pa Perëndin, cilat janë karakteristikat e tyre? Pali në këto vargje na sjell 19 tipare që karakterizojnë njerëzit e botës. Edhe 6 karakteristikat e para mund të përmblidhen në termin njerëz të cilët janë të përqendruar tek vetja e tyre. Do të shikojmë në vargun 2, sepse njerëzit do të mendojnë vetëm për veten e tyre. Ata janë egoist, lakmitar për para, mburavec, mendjemëdhenj, blasfemues dhe të pabindur ndaj prindërve të tyre. A njihni ndonjë njeri me këto cilësi? Mendoj që njohim shumë. Tani kur shikojmë këto terma, së pari vërim se nuk përmenden ndonjë lloj mëkati, ndonjë krim i drejtë për drejtë. Për shembull nuk ka vrasje. Asnjë nga këto terma nuk na çon në gjyq ose në burg. A e ndërshkojmë në këtë egoizmin me ligj? Jo. Por edhe pse këto karakteristika nuk janë për në gjyq, në fakt shumë lehtë ne mund të kuptojmë zemrën e këtyre personave që i kanë këto karakteristika. Në 1 Timoteu 6 vargu 10 thuhet, sepse lakmia përpara është rënja e gjithë të këqijave, dhe duke lakmuar atë fort, disa u larguan nga besimi dhe e depërtuan veten e tyre në shumë dhimbje. Është një mbivlerësim arrogant i vetes që i shtyn njerëzit që të jetojnë sipas rregullave dhe ligjeve të tyre, edhe nëse kjo i dëmton gjithë të tjerët. Pali e bën të qartë për Timoteun, njerëzit të duan që ta bëjnë Zot veten e tyre. Në fund të fundit ata luten që të arrijnë çdo gjë që ata duan për interesat e tyre. Çdo mendim dhe veprim i tyre do të jetë se si ata të mund të përfitojnë. Por lind pyetja, si duhet që ne të mendojmë për veten? Si duhet të mendojmë ne? Sepse për njeriu vetvlerësimi është diçka që është e natyrshme. Çfarë thuhet në Bibël në lidhje me këtë vetvlerësimin që çdo njeri duhet të ketë? Pali tek Romakët 12 vargu 3 pjesa B thot, unë i them secilit prej jush të mos e vlerësoj veten e vet më shumë se sa duhet ta çmoj, por të ketë një vlerësim të përkohë sipas masës së besimit që Perëndia i ndau secilit. Fjala na thot që ne duhet të shohim veten siç jemi vërtet. Ne jemi të shpëtuar nëpërmjet hirit të Perëndisë për lavdinë e tij. Pra lavdia i takon Perëndisë dhe nuk na takon ne. Nëse vazhdojmë të lexojmë në vargjet 2 dhe 3, Pali i thot Timoteut, Timotet, njerëzit do të jenë mosmirnjohës, të paudhë, të padhemshëm, të papajtueshëm, shpifës, të papërmbajtur, mizor që nuk e duan të mirën. Dhe në fakt ky blok i dytë i karakteristikave, i cili na tregohet këtu, karakterizojnë në një lloj modeli veçantë gjuhësor, ku këto janë të kundërta e asaj që Zoti dëshiron. Janë e kundërta e perëndishmërisë. Dhe në qendër është kjo fjala shpifës që do të thotë djallëzore. Pra shikoni të kundërtat. A jemi ne mos mirënjohës apo mirënjohës? A jemi ne të paudhë apo të shenjtë?
A jemi ne të dhemshur apo të padhemshur? Që pajtohemi apo të papajtueshëm? I përmbajtur apo i papërmbajtur? Mizor apo i mëshirshëm? E duam të mirën apo nuk e duam të mirën? Pra, pali këtu na thot se njerëzit do të adhurojnë veten e tyre edhe ata do të jetojnë pa Zotin. Do duan atë që është e keqe dhe si rezultat do të urejnë atë që është e mirë. Por Zoti ynë është ndryshe. Ai është një Perëndi i pajtimit. Ai është një Perëndi i cili dërgoi Birin e Tij në mënyrë që ne të kishim paqe me të. Pra ai bëri një veprim pajtimi, kurse ne njerëzit në botën e sotme jemi të rrethuar nga njerëz të cilët e duan dhunën edhe që nuk e kërkojnë paqen. Jetojmë në një botë ku pendesa dhe pajtimi gjenden shumë rrallë. Pra në këtë pjesë, Pali thot Timoteut, do të vinë kohë të vështira, sepse njerëzit do ndikohen më tepër nga djalli sesa nga Perëndia. Edhe kjo na çon në bllokun ton të fundit të karaktereve që Pali na e paraqet këtu në vargun 4 dhe 5. Këta njerëz do të jenë tradhtar, kokshkret, fodull, dëfrimdashës më fort se perëndidashës, të perëndishëm në dukje, por mohues të fuqisë së saj. Ajo që i lidh të gjithë këto tipare, është se ata përfaqësojnë njerëz të cilët janë me të vërtetë të sipërfaqshëm, pa një themel dhe një brumë të vërtetë në zemrën e tyre. Termi i parë tradhtar është përdorur në Bibël për Judën. Ai pretendoi të ndiqte Jezusin derisa i pa ato argjendin që ishte para tij. Edhe kështu ai e tradhtoi Jezusin. Këtu thuhet, ata do të jenë kokshkret, fodull, që marrin vendime pa u shqetësuar për pasojat. Do të jenë njerëz të marrë dhe në të njëjtën kohë arrogant. Ata do ta lënë veten të verbohen në gjërat e pavlera dhe nuk i kuptojnë fare cilat janë me të vërtetë ato që kanë vlerë. Ata do duan më shumë kënaqësinë e tyre sesa Zotin. Tani, nëse ne mund të pyesim njerëzit, a e uren Zotin, vështirë se dikush do të thoshte që po, unë e urej. Shumë njerëz madje do të thoshin që unë e dua Zotin. Por ajo që e pasqyron jetën e tyre, është se ata duan diçka më shumë se Zoti. Ata shqetësohen më shumë për të arritur kënaqësinë e tyre. A njihni njerëz të tillë? Njerëzit thuhet këtu do jenë të perëndishëm në dukje, por mohues të fuqisë së tij. Ata kanë një pamje të jashtme të bukur, por jo të vërtetë. Dhe janë njerëz hipokrit. Duan të duken të devotshëm për Perëndin, por na brenda janë mohues të tij. Madje këta njerëz i kemi fatkeqësisht edhe në kishat tona. Ne hasim këtë pa pushim. Analizoni veten tuaj. Po pretendoni se e ndiqni Zotin apo e doni me të vërtetë atë? Fakt vetëm Zoti na mjafton. Zoti është i mjaftueshëm dhe i plot për jetën tonë. Ai është plotësisht i fortë dhe i aftë për të na shpëtuar dhe gjithashtu edhe për të na shenjtëruar. Zoti në fakt i pranon njerëzit ashtu siç janë. Por Zoti nuk i lë njerëzit që të rinë ashtu siç ishin në fillim. Zoti në fakt i ndryshon ata, i bën ata gjithmonë më të ngjashëm me të. Nëse ne me të vërtetë kemi një marrëdhënie me Perëndin. Tani ju mund të pyesni, na ti dallojmë ne këta njerëz që kanë një fasadë të krishterë ose fetar me ata që me të vërtetë e duan Perëndin. Jezusi thot nga frytet e tyre. Në Mateu 7, vargjet 15 dhe 18 thuhet: Runi nga profetët e rem, të cilët vinte ju duke u shtënë si dele, por për brenda janë uqër grabitqar. Ju do t'i njihni nga frytet e tyre. A vilet vallë rush nga ferat ose fiq nga murizat? Kështu çdo dru i mirë jep fryte të mira, por druri keq prodhon fryte të këqija. Një dru i mirë nuk mund të japë fryte të këqija.
asnjë dru i keq nuk mund të jap fryte të mira. Kohë të vështira do të vinë në ditët e fundit, sepse njerëzit do të pretendojnë që po jetojnë me Perëndin, ndërkohë që në fakt janë shumë larg tij dhe nuk e njohin atë. Edhe për shkak të këtyre gjërave, Pali përfundon me një urdhër: largohu nga këta njerëz. Si një pastor në Efes, Timoteu duhet të mbrojtë të krishterët që kishte në kishën e tij, në ndikime të tilla. Nëse e marrim të fjalë për fjalë, atëherë sigurisht që së pari na thuhet që ne duhet t'i japim syt dhe t'i kuptojmë të tjerët. Dhe pastaj të marrim vendime në lidhje me kë duhet që të kaloj kohë dhe kë duhet të lejojmë që të na ndikojë. Është shumë e thjeshtë për të kuptuar se pse ne duhet t'i shmangemi këtyre njerëzve. Fjala e urtësh më thuaj me kërit të them cili je. Në fakt kjo është shumë e vërtetë. Ne ndikohemi nga njerëzit me të cilët shoqërohemi. Kjo është arsye se pse Pali e paralajmëron: shmangni kontakte të tilla, mbroni bashkësinë dhe mbi të gjitha mbroje zemrën tënde. Dhe arrim kështu në pjesën tonë të dytë. Tani Pali vazhdon nga kjo profeci e ditëve të fundit në shembuj konkret të këtyre cilësive. Njerëz që duan të bëjnë për vete të tjerët në mënyrë që të futin të tjerët në grack, që janë gënjeshtar edhe mashtrues. Ne lexojmë këto në vargjet 6 dhe 8, 6 deri në 8. Sepse prej këtyre janë ata që futen në përshpi dhe robrojnë femrat e ngarkuara me mëkate, të udhëhequra në pasione të ndryshme, të cilat mësojnë gjithnjë dhe kur nuk mund të arrijnë në njohjen e të së vërtetës. Dhe ashtu si Janesi dhe Marrëzia i kundërshtuan Mojsiut, po kështu edhe këta i kundërvijnë së vërtetës. Janë njerëz mendjeprishur, të paprovuar në besim. Në fakt, ky është një shembull që ishte i vërtet në Efes dhe Pali kishte dëgjuar për këtë. Edhe mendoj që është i njëjti shembull nëse ne do të themi, pavarësisht se këtu përmenden gratë, do ishte i njëjti shembull edhe për burrat. Pra nuk ka ndryshim në lidhje me këtë gjë. Por ajo që thuhet këtu është që në atë shoqëri gratë që ndronin në shtëpi, pak prej tyre shkonin në shkollë ose kishin një arsim. Edhe në fakt disa nga mësuesit e rem që ishin në Efes shkonin nga shtëpia në shtëpi, edhe ata i bindin gratë që t'i linin të hynin, i gënjenin këto gratë duke u thënë se kishin një lajm të mirë për to. Tani pasi janë në shtëpi, këta mësues u shpjegojnë atyre idetë e tyre të çuditshme. Edhe këto ide duken të mira për këto gra që ishin të dobta në besim. Ata besojnë çdo gjë që dëgjojnë dhe kështu ata vjen në ndikimin dhe kontrollin e këtyre mësuesve të rem. Por kjo që ata thoshin nuk ishte në fakt e vërteta. Ata nuk predikonin ungjillin e Krishtit, por fjalë që donin ato gratë të dëgjonin. Edhe kështu ato mbeteshin përsëri në mëkatin e tyre. Dhe në fakt është bërë një krahasim me një situatë të dhjatës së vjetër. Ne lexojmë këtu se si Janesi dhe Marrëzia kundërshtuan Mojsiun dhe i rezistuan të vërtetës. Sipas traditës qifute, ata ishin 2 magjistarë në oborin e faraonit në Egjipt, të cilët u përpoqën të imitonin mrekullitë që Mojsiu bëri nga Perëndia. Në 2 plagët e para, magjistarët bën të njëjtën gjë me artet e tyre. Ata mundën të imitonin Mojsiun, por pastaj në plagën e tretë, ata e vunë re që kjo ishte një vepër e Perëndisë. Tani, ata shkaktuan një problem shumë të madh, sepse ata e bën për vete faraonin. E gënyen atë duke mos e lënë që ai të njihte të vërtetën. Kështu që ai nuk i besoi Mojsiut dhe e ngurtësoi zemrën e tij. Dhe më pas në plagën e tretë Zoti ja ngurtësoi më tej zemrën. Pra, shikoni që janë 2 shembuj të njëjtë.
janë njerëz të cilët gënjejnë njerëz të tjerë në mënyrë që ata të mos njohin të vërtetën. Pra janë si mësues të rem që duan me këtë fjalë që thonë të përfitojnë për veten e tyre. Por këto edhe pse janë shembuj konkret, ne na këto mësojmë gjërat që janë të vërteta dhe të rëndësishme për jetën tonë. E vërteta e parë se këta mashtrues gënjeshtar janë të vërtetë dhe duhet të kemi kujdes. Pra jetojnë edhe në ditët e sotme. I përkasin kësaj bote. Janë të ndikuar nga djalli dhe ka një dëshirë të madhe për të gënjur dhe për të bërë për vete ata që i përkasin Zotit. Por Jezusi thot, bëni kujdes. Në Mateo 10:16 thuhet, ja, unë po ju dërgoj si dele në mes të uqërve. Jini pra të mençur si gjarprind dhe të pastër si pëllumbat. Pra, ky lloj mashtrimi është diçka që zhvillohet në fshehtësi. Dhe kur jemi vetëm pa vëllezër dhe motrat e tjera, këta njerëz janë ashtu si uqrit që kërkojnë të doptit dhe duan të përfitojnë nga ta. Tani, lajmi mirë është që për të shpëtuar prej tyre, Zoti na ka dhënë mundësi, por duhet më së pari që ne të forcojmë marrëdhënien tonë me të. Të kuptojmë se kush është ai me të vërtetë, duke ja dorëzuar jetën tonë 100% atij, dhe duke u mbështetur tek fuqia e tij. Ne dimë që fuqia e Zotit na bën krijesa të reja, duke i bërë zemrat tona të reja, duke na ndryshuar edhe ato gjëra që ne i kemi patur të dobta, Zoti është aq i aftë sa të bëj, sa të na forcojë edhe në çështje të cilat për ne dikur mund të kishin një ndikim dhe të na bënin shumë të dobët. Por ne duhet që të hapim syt edhe të shikojmë. Fuqia e Zotit vazhdon gjithashtu përmes fjalës së tij, Biblës. Sa më shumë që ne kuptojmë fjalën e tij, aq më shumë ne dallojmë se çfarë është e drejtë dhe çfarë është e gabuar, çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe, çfarë është ajo që Perëndia me të vërtetë do për ne. Ju do të njihni të vërtetën dhe kjo e vërtetë do t'ju bëjë të lirë. Nëse vërtet jemi të bazuar në fjalën e Zotit, atëherë do të kuptojnë shpejt mos përputhjet kur njerëzit paraqesin fjalët e tyre dhe do të njohim gënjeshtrat e tyre. Edhe në këtë lloj mënyre do të jemi të lirë. Në këtë lloj mënyre do të mund që t'i largohemi këtyre mësimeve të reme. Dhe në fakt kjo na çon në pikën tonë të tretë dhe të fundit, drejtësinë e Perëndisë. Dhe lexojmë në vargu 9. Por këta nuk do të shkojnë shumë përpara, sepse marrëzia e tyre do të dalë në shesh për të gjithë, ashtu sikurse u ngjau edhe atyre. Zoti do t'i japë fund të gjitha padrejtësive dhe të këqijave. Dhe gjithashtu kjo rezonon në tregimin e Jambrezit dhe Janezit. Në fillim ata menduan se ishin të zgjuar, të pamposhtur me magjitë e tyre, derisa arritën në atë vend ku ata nuk mund të bënin më asnjë gjë kundra Perëndisë. Asnjë njeri nuk mund të bëjë dot gjë kundra fuqisë së Perëndisë. Zoti ka gjithçka nën kontroll.